Wow. A, më në gjerojica, më në ti. Më e bëjt tërkuz mua betin. Më e bëjt tërkuz mua betin, po të thome. E, në pa ka folj, për zezën e vetë. Damla e. Jo, mi jo. Damla. Jo, nuk e të leroj. Në asti mënyrë nuk e të leroj. A neja të flasë ashtu për mua, pup, si do mos të ashtu jemi dhe në fushat elektorale, a i dhe më bën mua dhe partijës time sa nuk e ke i denë. Dëroj unë anen, Gjevovica që vjen nga qyteti Serenatave dhe nga qyteti shkollës së parë shkite. Pa neja. A neja që vjen nga vendi dhive dhe i deleve. Karta tjetë të lutë, na. Pashtë më dhizë, se ne më veshë jo. Ka për të me heshe në prej pune. E, të shirë. Leshi, ku shedi se shë mund të mbojnë e gjojnë e natën. Qartë të bërë aneja, qartë prejt nga aneja, më qapsh. Tjetër qartë ta më qapsh. Tha për ti. Shë ti këshan, morë shën tu se shje. E në, për të ramë si të dëshkëshë, në gjdo do se ma po fejes. Aneja. Ti bërshë si ku të bindë të të fejtë, sa të hinë të nusja. E në të njërzia, leshi nusën shati, e në vraporshin drejteje. E në ka pas thani shërah me të post. Pas le njeri mu martu, e në me vdek rahat me i Gjevojica. E me ti? A di gjonë me mëreme? Aneja, moj. Aneja ka 10 vjetë, thot jam 75 vjetë. Mua, Gjevojica. Jam i unë 70, 2 pa pak, 2 e pak. Aneja të plasë këshu për mua, e? Jo, ti provoj, guzoj njerë dhe thoi Anes. Ma e nësa vjetë që i dhe shikoj, postu bërsul në sytë. Hashë, ashtu e ba. Pa në ti Gjevojica? Ha. Kaldzoj rrugën, mërë vash, që thuj, sa për mu, i mojë foni nuk dëroj që të më fole. Jo, me jo. I minut nuk e dëroj. A me. Ka fonë nëjë gjëtë jetë për mu. Për shëtë modin zëtë. Së më vreti modi zëtë më shpejf. Për ti, ka thonë që jetë rosh, e në pak budaloshe, e në shirejsh me i pjotkos. E njështë sa për ju me grëpër. E me? Feqa, ajo që shtatë ujë kësë për vete. Na, ja drejtë. E mi. Që dërë djemë rritëm me breket me ushkur, dërë poshë gjunë. E, dërë djemë. Ja, pa në falë, që ka vdek 4 bura e në 3 vjera. A, me njonin paska shku mirë, paska pos pun të mirë, apë ju? Ja, me shëqë. Ja, me. I rafati i mirë që këtë burë në katërt e kishtë pa nënë. A në shpëtoj, se kishtë për të vdekën anëta. Reme, faleminderit. Të lupëshin duart për kafenë. Qështë, ollo. Të lutëm jam shumë e mbushur, e? Ollo. Shumë e mbushur. Ollo, priti e ka dalën e ti. A mërë se ka për të morë vë shiki hikë, e në ti ke di shka. E në ka për të më thonë mu ma në shiki thonë. A, ma të lutëm e në në Gjevojica. Jam shumë e mbushur dhe do shkoj t'i dërth lotët në shpinë time. Kam shperë të në Gjevojica. Ja, s'ka fa. Kam borë, Shane. Dhe kam mund me shimu thaf gjëja shifola. E, me të pasanë. Po mund homër të mërtja me pështesha. Pe, s'posh, anive, asnive. Hajt, mos e rëpë gjallë, ina, nëna. E, fona, ka e lafë. Dera, moj. Dera. E, me shtriga, e, me ty që fini kafe pa mua, e, mua vetë me dudin, e, se të kërnoj kjo për mua vetë, o, ka bërë kafe të mira, se di si e ka goditur kafen, e, me shtriga, qke, me që më mbana shumë fityrën time, e, me buda, loq, plak, pak se ma ke fityrën si breshke dhe ca më rjashtu, e, në shtife të mje. Qake me, ane, qake me mua së. Se jam Terezi dhe piku. Se jam Terezi? E. Të ndrejt ke. Lali Eri ka dhe ndoreqe. Korba! Qa? Dhe ndoreqe. U fap të boja. Si, për edhe. Kishe poj paske marrë vesh, ta është ta thonja vetë. E? E kështë sharkuar na me na. Unju me unju të lafos njerë pas ta. Si edhe me kur edhe, ishtë në këfagjet. O që pari, s'ka një orë. E me mja. Kështë e futur bjureku në fur, kështë vajtur për gjatëja që gjithë që bjegu bjureku në dhe. Pash një prilli me budalat, kështë një prilli me... U të hëngër të mërtë, atë hëngër të budalat. Hemë qeshi qik qesh, budalat. Hemë qeshi qik... Falimderit për kafene, i ka me. Ollë, pa kafene, që ke? Miru papshit. Që ke me? A ne, me mua me i ke du të shkri. Se me, që ka kjo me? E, pa Terezishe mirështë që në fillim, që kërë ardhë. A shru, pa ti e ke pi kafe në po? Jo, thash pa pi nga këtu. A, në dhe me hika,
Ja, ose zakonisht drekt fle gjumti, apo veç kur vje këto, nuk flete. Ashtu, ha? Do me thënë, të jiki une, të ngarkoj drut, ha? Se që a keni mollojisur këtu për mua, po dhe unë nuk kam nevoj për kafe tuaj. Helm dua unë adora jote. Do dije, qofet. Fet! Hajde në shpi, fet! U bëf shikur bani qeni, ti edhe jo, barë gjela e drejqit. Maj goja nana. Jam shpiti me kështë. Mu bëfshin mu kurban një qenit, mu bëfshin zarbat e drekit, qelbësira, të me thonë mu, heshtu e bytën të tje. Mu bëfshin mu kurban. U loda kam gjithi të bërë edhe baskinën. Mu bëfshin mu kurban, mu bëfshin u elmofshin mu në kafe. Nuk i dua me këtu. Gjove? Zabate. Mos e shka u gjegoja atje dhe e the në një gjeti. Unë? Ti ishte ashtu e nëzër ajo vroma. Unë? Po për shëtë madhin zëtë. Po mu vre zëtë i madhë me folë keshën. Unë për ti? Ja, se për me lafe unë ka marë për qupa fjallë. Po të kam si njënë në temë. Kuale më ndërë, ashtu të bëftë me mëse të kam si qupa në time. Jetëm të ajtu se fmië në të në jetë të mëllë. Ashtu të bëftë me ashtu. Për të zëtë. Se ato qa nuk të prodhikojnë ato. Janë budalak, shka njëre ma budalak shë tjatra. Kje di se si kam unë ato, shtikon me kyqe, shtikon. Ajo me ato fityr lope, ajo tjetra su rabaci, me remja. E, meri me ato, unë he, ka likimen. Pa, ti ishte ndryshe me mua e mbi qepet karabush, se unë e kap, dhe vëjnë sa... Ka thonë drejten e shpertit, ka thonë drejten e shpertit, mu hisha ta dhja së më pëshen. Se unë mënë unë ti dhja, me më futë mu spilca për ti. Ata? Nuk mu bëfshin mu kurban. Ua e mos arrif shqitarini. Qa të thanë me, qa të thanë? Doshin me dit, doshin me dit ata dia, si silesh ti me mu. Si silesh mu me ti? E në pse mon mydh ti mu, si veshenun zë kafozit. Po pse me qaj e ti në ato që me rrug dhe Tiranës? Rini shtëpisi, zanjë. Jo se nuk të leun. Pa norma. A di shë i thosh? A qa i thë du bëftë me më? I thosh i përshëshët zëti keni fjole rreni, thosh e një të i thonë. A shë du bëftë me më? Shumë i lja ke bërë. Se i thosh mu, jo vetëm shimlen me dollë. Ashtë. Po ndëll ku du. Ashtë, shumë i lja ke thënë. E në me doshtë mintem. Jo vetëm shimlen me dollë, po e në më thosë silën shpi. Go. E në thbyn thonë, a di shëmë thonë edhe i gjëtë tjetër se harrova me thë shumë e rëndësishme. Thonë e janë e a thë është gjiro kastrite e në veshi henditjep me hangër. Një në ditë, hangre sabati që hangre sabat? Hangre dipedha. Dipedha, me mërë të kejkën, kështë do të gënjesh. Hangre shtatë të përse ti numërova vetë. E, tani, e, jash du me më të kaminata, hangre shtatë plati kejtë. Se shëndosh, e shkuptonë, ose nuk ta mëra desh në më. Këtë dashur me, se kështu e të në gjova një qikë? E kam, moja ne. E ke? E kam. Që ta konë kur del një një aftë? I kam thonë, i kam thonë. I ke thënë? Telefonit, mos me miro kur jam punë. Jo. E ne, kënej pari mos më dukë. Njëherë një avë, po ta kohëne, kur del vetë për shëtitje, e ne, po desh ishtu si që kam unë regë. Shumir, ashtu të bëtë më. Po, e ke gjikundë si godrafime, ta shikon një qikë me. E kam i të në cilullor, shifë të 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 Një mi që nga e bua jua? Ma qëllë, është ka që gjata, po është zmaduar? Po, mosh, mosh edhe, ishë plak dorë, ma i gjatë sa. Marshallah, marshallah, këshu që nga e bua jua, vetëm dhe gjo mëmën, hapsytë, mos ju dorëzo me të parën. Se të di si është mashkë, dhe si pune gomarit, po shka për femër, asë nuk i punon kjo, i punon... Ashtu, po tjetër së të në ato zarbat më ka. Dëshin me ditë, sa lek mjep ti mu, A kjep nëj 200 lek shaneja ti, sa është e në prejgjino kostre, e në është koprase. Koprase une, nuk bëfshim u kurban i qenit, po nuk të dash 500 lek unë ty me. Po, në mi dhe, e t'jom vërsul me anë unë atine, kur thonë në atë shikët fjallë, adi shë i thosh. Shumë. I thosh, mu vret zëti i thosh, me follu në shtëpenin, se mu mën shplak dorës, i thosh. Ashtu, në plëm të dorës, më mësi ki pëntime të mbaj. E, në s'ka lën zhë pëmble, jo më lekë se për dje, i thosh, më ka blej pëllë këpus shkelqira. A që a bere mirë, su të bëftë me ma? E, në plasën prej notit, e në onë prej notit, i thosh. Shumë mirë, bere të bëftë me ma, shumë mirë. I the që bleva këpuc, e? Po. E, mi bere, po, është ajo zarba gjevojica. Të vinë në shtëpia e të thotë ku i ke këpucet që të blevo anea, mu bëftë ku të banë një gjerë, se që i do të asa të fushit të rritë.
Dhe gjo me men. Thuj. Janë një parkëpus të ervejës aty mrapa. I ke vishi ato, që kur të vinë ato, të të shonë që të kam bleh këpus. Shka ati vra. Më bëfshin, më kurban, më bëfshin. O, kur bëdhe, bythe me reme, so, zoti më. Po kështu është, tu japëtin që këdorën, të marin kraun. Po merin të keqën më marin, se me mua, i mbi një qepët karabush, gjevojitë. Zonjë e madhe në korqa, që është në godolop, si tutje ma tanë. I mora. Në greku. I mora, po. Po janë diste dyshjene, janë në këpuc burash. E, po se erveja këpuc burash, vesh të bëftë me ma, se ka kam në 22. Ma një ervehen, me kur ta njo që ervehen, da ta zjerojmë që i këderen që të hyjë brenda. E të përfëmë, po mirë, që të themë në shetë, gjitë, futi pa në buka ty të gishtat për parat, një jeshje dhe he, të të marin të keqe, që do thonë, na i nati me të plasën, po he, he, unjo, unjo nashi, unjo, gjitë, na me nëse së të bëga fërtet, atë e ngërë të morë të apë. Dhe gjo me men, dhe të japë këto 50.000 lekët, është një dyqan këtu në mbrapa që ka këpus të për jashtme. Të përdoru, rapak, mund të përdoru maksimum për 5-10. Në kërtonë, po janë të shkëllqyra. Gjitë një palë këputë atje, më të mira do marë, që ti këthesh me mes 54.000 lekë. Po shushen, po kërë është vesh 50.000 lekë shojnë, përsi të fërë 54.000 lekë. E, me se o bëra si lullë basha, e. Dhe gjë me men, të më këthesh mua ti 24.000 lekë, ose 25. Po gjitë i këputë të shkëllqyra, e. Se do t'jesht qup me shije. Ti thëmë nësoj 6.000 lek pus, ku dush me gjejt bëkra. Mos të pjesë ajo që u jetë tuti në qashtë pjeri, mos të tuaj për. Mirë. Pe, sposh. Ashtu. Anive, asnive. Në marën të keqen ato. Muzika.